Besimi i qytetarëve shqiptar te spitalet private është pothuajse zero. Arsyet janë të shumta e nga më të ndryshmet. Pas lajmit ku në spitalin Salus një pacienteje i është injektuar gjak me grup të ndryshëm nga ai që duhet të merrte, qytetarët mendojnë se duhet të ketë ndëshkime për këtë gabim që mund të kushtonte deri në humbje jete. Ata spitalit Salus, të cilët i kanë vënë aty pacientes ose pacientët i kanë vënë gjak në një grup tjetër, ta mbajnë ta përgjithësi. Kjo tregon që spitalet private që na marrin e shumë të mëdha para, se marrin shumë para se ata të bësh një vizitë atje, marrin kimit e kokës. Dhe kur vjen puna, e nxjerrin domethënë një pacient, e nxjerrin jashtë lojë. Kuptimi që i kanë vënë një diçka tjetër aty. Fakti tregon tash që ata domethënë kanë bërë asgjë. Na marrin lek shumë, edhe nuk bën asgjë. Jo, nuk jam, nuk kam besim. Pse, sepse mënyra se si marrën dijet në universitetet tona ka besoj se mund të ketë bosh lëgjë. A si çikës kam besim, vetëm dje këtë marrit. Në që se flasim që mjekësin duhet a ketë shteti, zduhet ketë private. Aqë më tepë mërë me mënë Tiranën që është mbush gjitha nej me spitale private. Dhe bëhet abuzim për mua, bëhet abuzim. Paguan më shumë dhe shërbimi nuk të bëhet as pak. Se sa paguan. Mosbesimi i qytetarëve tek spitalet private rritet më shumë kur shohin të njëjtët mjek që punojnë në spitalet shtetërore. Po ato mjek janë ato që janë këtu privat, janë këtu shteti, e kupton? Po ato mjek janë, ai po dështa bëj punën bën këtu shteti. Po aty vetëm emrin ka ai italian, se personeli që punon ti brenda janë shqiptar. Janë mjek të cilët punojnë në spitalet civile dhe vinë mbas ditës bëjnë aty punën. Janë po ata mjek që shërbejnë te spitali, shkojnë te privati. Të lësh shumë për të dëshiruar, sepse dhe ata mjek që janë tek privati janë të një lojtë, si ata tek që të shërbejnë tek shtetërori. Në një komunikim me urdrin e infermierëve, ky fundit është shprehur se në rastet kur ka keq ushtrim të profesionit me rrezik për jetën e pacientit, përveç ndjekjes penale, urdri profesional i gjykon dhe i heq të drejtën e ushtrimit të profesionit dhe i cakton detyrimin për kualifikim me mbikëqyrje për 6 muaj dhe të rijap provim para rilicensimit. Këto masa nga Komisioni i Gjykimit Profesional merren pas vendimit të gjykatës.